Nëna, zemra që nuk plaket kurrë. Nëna është fillimi i çdo dashurie. Ajo është strehë, paqe, lutje, forcë. Është ajo që të mëson të ecësh. Pastaj qëndron prapa, duke ndihmuar të fluturosh. Në heshtjen e saj fshihen mijëra fjalë. Në buzëqeshjen e saj sheh dhimbjen. Në sytë e saj gjendet një botë e tërë. E vetmja që të ndjen edhe kur nuk flet. Ajo nuk pyet a je i lodhur. Ajo pret, dëgjon, përqafon. Edhe kur ti nuk je më fëmijë. Ajo të sheh ende si djalin apo vajzën e saj të vogël. Nëna fal edhe atë që s'falet. Ajo bekon edhe atë që lëndon. Sa herë ka pritur natën vonë. Sa herë ka ndenjur pa gjumë për ty. Fjalët e saj janë udhërrëfyes. Lutjet e saj janë mburojë në çdo rrugë të jetës. Ajo nuk kërkon dhurata, por i mjafton një fjalë e ngrohtë, një përqafim, një telefonatë. Mos e bëj të ndijë vetmi, sepse një ditë zëri i saj do të mungojë. Dhe kur të mungojë, asgjë s'do e zëvendësojë. Nëna është zemra e shtëpisë. Ajo është bekimi më i madh që Zoti na ka dhuruar. Nga duart e saj fillon jeta. Nga lutjet e saj mbrohemi çdo ditë. Mos harro nënën, siç ajo nuk na harroi neve. Nëse nëna jote jeton, atëherë falëndero Zotin. Dhe nëse është ndarë nga kjo botë, mos rresht së luturi për të. Zoti ynë mëshiroji nënat tona, jepu shëndet atyre që janë gjallë. Ndërsa ata nëna që nuk jetojnë, ndriçoji me dritën tënde dhe falua xhenetin o Zot. Nënat tona heroina janë dhe do të mbeten gjithmonë në zemrat tona. Nëna, zemra që nuk plaket kurrë. Nëna është fillimi i çdo dashurie. Ajo është strehë, paqe, lutje, forcë. Është ajo që të mëson të ecësh. Pastaj qëndron prapa, duke ndihmuar të fluturosh. Në heshtjen e saj fshihen mijëra.